pavarësisht ndryshimeve që ndodhin, politikat e bashkimit evropian nuk do të ndryshojnë, sepse janë vendet e bashkimit evropian, 27 vendet e bashkimit evropian që i bënë politikat dhe që kanë qenë në lidhshmëri me procesin e dialogut. Megjithatë, unë po mendoj që politika mbetet politik dhe çështja e dialogut nuk ndryshoi. Kosova dhe Keqeveri ka marrë obligime, sepse ka pranuar marrëveshjen, ka pranuar planin e urit për zbatim të marrëveshjes dhe tash Kosova ka marrë obligime, ka shi faktorit ndërkombëtar.